Qa bon? Kam do që them gjithmonë. Pranon, po jo, po jo, shpejt, shpejt, shpejt. Po, po jo. Kam përgjigj më për të më. Po, jo, u përgjigj shpejt. Po. Mirë, i kësë kam kalë qeto. Takojmë pastaj. Ciao. Klea, pranon ti të bëhesh... Gol më rëmë shpije, gol, gol, gol. E boni, e kapëm skedinën, më rëmë shpije. Bëj gati valixhen. Ku të shkojmë? Ik shpi tate mi, që ku të shkojmë? E zoti mos shyqyr mezi e prita këtë moment. Shyqyr s'i thashë as unazën. Mos e anulloj. Klea! Kam diçka për të thënë. Flori, bukur, mrekullisht nxjerr unazën Flori, e pabesueshme çfarë ka bërë Flori, duar në kokë Klea, e pabesueshme. Ju lutem regjia të kthehet edhe një herë. Ua, çfarë ka bërë, bravo Flori dhe ka shënuar! Bravo Flori! I gjithë stadiumi në këmbë, Flori shënon! Topi në port, Flori shënon! Bravo Flori! Pa, jepe mëra top, jepe mëra top, që e të bëhet, ba, nuk din këta, nuk din. Jepe a top, jepe a top. A më të lodhur e ta, edhe u tisha aty më mirë do i kisha bë nga ju, më mirë nga ju. Ik më lojtar të lodhur. Ha, mër tani. Po. O zemër ku je? Në shtëpi të pandeshëm, pse? Po si në shtëpi, e kishim lënë dilim takim bashk. A më the që ka një surprizë për mua, Flori? Sa është ora, ke parë orën? Po bëhem gati, ja, vetëm po shoh pak ndeshje, minuta 32, edhe pak edhe erdha, okay? Të të pres akoma unë ty. Unë jam Benardi dhe këtë episod dhe të gjithë prodhimet tona të tjera i gjeni në kanalin tonë në YouTube andale.al. Shkoni aty dhe bëni subscribe.